Në studio, pas muzikës, në fakt ne kemi nisur bisedën, duke që se jemi në një periudhë shumë të rëndësishme, kur bëhet fjalë për studentët, për vitin e ri akademik, natyrshëm edhe në vëmendjen tuaj, por dhe tonën, vinë të gjitha zhvillimet që kanë të bëjnë me universitetet, risit, problematikat, për të parë se si paraqitet situata dhe pse jo, për të kuptuar se si do të funksionojnë gjërat për gjatë këtij viti akademik. Sot do t'i referohemi në fakt me kohë të plot Universitetit Bujqësor të Tiranës për të parë pak të gjitha zhvillimet, interesin, avantazhet që studentët duhet shohin duke qenë pjesë e këtij universiteti dhe unë jam e lumtur që kam tre përfaqësues, tre të ftuar të veçantë në këtë studio dhe ku do të bëjmë një pasqyrim më së miri dhe një lloj analize që unë besoj do t'i vlej absolutisht të gjithëve. Së pari dua t'i uroj mirëseardhjen zotit Remzi Keçës, zëvendës rektori i Universitetit Bujqësor të Tiranës. Mirëseardhje zot Remzi, kënaqësi që t'kam në këtë fillim viti akademik. Faleminderit. Një moment i rëndësishëm për të folur për Universitetin Bujqësor të Tiranës, apo jo? Është moment i mirë për shtatshëm pas. Dhe sigurisht do të bëjmë analizën e nevojshme dhe do të pasqyrojmë më së miri situatën konkrete. Prandaj është Leon Sasani, kryetari i forumit të liderëve të rinj shqiptar. Mirëseardhje Leon. Kënaqësi. Kënaqësi e imja që të kam në studio si dhe Bruna Tuzi, zëvendës presidente e forumit ekonomik studentor. Mirëseardhje Bruna. Kënaqësi që të kam këtu pranë meje. Në fakt, do doja ta nisë në bashkë, zotri Remzi, për të folur pak për ecurinë e pranimeve të studentëve në Universitetin Bujqësor të Tiranës. Besoj, këtu fokusohet edhe interesi kryesor në këtë moment. Po, patjetër, Universiteti Bujqësor i Tiranës, në gjatë kësaj periudhe, sikundërse të gjitha institucionet e arsimit lartë në vend, është përfshirë në procesin e pranimeve të reja për vitin akademik 2016-2017 dhe deri në këto momente është mbyllur raundi i parë, janë shpallur naturisht fituesit e raundit parë dhe një pjesë e madhe tyre janë regjistruar tashme pranë sekretarive të Universitetit Bujqësor të Tiranës. Ne si universitet në tërësi për të 5 fakultetet dhe rreth 20 programe studimit të ciklit parë që ofrojmë, kemi patur mbi 16.000 aplikime në total, për rreth 1.610 kuota në fakt për eksaktësi, që ofrojmë ne në të gjitha programet e studimit të këtij cikli. Pra keni punuar dhe me kuotat, le të themi. Vendoseni një lloj standardi apo jo? Po patjetër. Ne kemi vendosur përveç bazës, le të themi, kriterit të vendimit të Këshillit të Ministrave të notës mesatare mbi 6 për të pranuar në universitete, kemi vendosur dhe kritere specifike referuar këtu specifikave që kanë fakultetet, kërkesat që ato kanë për kontingjentin e maturantëve dhe llojet e shkollave të mesme nga ato vijnë si dhe kategoritë e dijeve specifike që ata kanë. Dhe natyrisht këto kritere kanë qenë të shpallura, të dërguara ministrisë, shpallura në website e tjera e tjera. Ne kemi pasur pritshmëri të mira, duhet themi, dhe relativisht këto pritshmëri deri në këtë fazë thuajse janë arritur, sepse tashmë kemi pranuar ose janë regjistruar rreth 30% e studentëve në raundin e parë të kuotave që ne disponojmë. Dhe duhet themi që cilësia ose kontingjenti maturantëve që vinë me nga konstatimet që ne kemi, kryesisht për disa programe studimi, vinë me mesatare goxha më të larta se sa vitin e kaluar. Dhe kjo është një tregues në fakt, edhe të standardit për cilën folën pak më parë, edhe pse përgjësia mbi këto universitete është goxha e madhe, ne po e flisnim edhe në momentin që nuk ishim në kamera, është i vetmi kampus apo jo ku ofrohen shumë universitete njëherësh të pozicionuar në zonën e Kamzës. Shpeshherë është situar kështu Universiteti i Kamzës, por në fakt është Universiteti Bujqësor i Tiranës dhe shumë dek, të cilat ofrohen atje dhe në të njëjtën kohë kjo përkthehet edhe me punën e madhe që është bërë në lidhje me atë çka do t'i ofrohet studentëve, kurrikulave. Besoj është një punë specifike e veçantë, por ndoshta është momenti për të treguar se çfarë ofrohet realisht studentëve që zgjedhin të studiojnë në Universitetin Bujqësor të Tiranës. Po, pa diskutim, procesi i kurrikulave në fakt është një proces dinamik, i cili nështrohet në vazhdimsi një përmirësimi të vazhdueshëm dhe reflektimit të kërkesave që ka tregu i punës. Ne si universitet në tërësi jemi asistuar në kuadër të një projekti për disa vite, sikundër dhe po diskutomin në fillim të emisionit, projekti SARA, i mbështetur nga USAID-i dhe nga GTZ-ja, ish GTZ-ja sot GIS, në bazë të cilit janë ndërtuar struktura e kurrikulave bazë, të cilat janë përmirësuar në vazhdimësi, duke reflektuar edhe programe të reja. Në fakt,
evidentojmë që ka programe të cilat para një dekade ose një dekade gjysëm base as janë menduar ose as kanë ekzistuar, ndërsa sot janë programe shumë të kërkuara ose kategori kompetencash që ofrojnë këto programe shumë të kërkuara në tregun e punës. Një ndër to do të thoja është informatika e biznesit, që ofrohet si program nga Fakulteti Ekonomisë dhe Agrobiznesit, apo arkitektura e peizazhit, që ofrohet si program nga Fakulteti Bujqësisë dhe Mjedisit, apo programet tjera si që është teknologjia agroushimore, që ofrohet nga Fakulteti Bioteknologjisë. Të gjitha këto programe studimi, ose kurikulat e këtyre programeve, reflektojnë padyshim edhe kërkesat e tregut punës. Ne si universitet, po dhe fakultetet veçanta, në kuadrë të përmirësimit të kurikulave, kemi zhvilluar shpesher studime. Këto kanë qenë disa herë dhe kombëtare, në nivel kombëtar, duke identifikuar kërkesat që bizneset, aktorët e biznesit, institucionet publike, punëdhënësit në tërsi, kanë për kategoritë e dijeve ose të kompetencave profesionale që duhet kenë profesionistët e rinj. Duke i reflektuar këto në kurikulat tona. Mendojmë që është bërë një punë shumë e mirë dhe kurikulat reflektojnë momentalisht kërkesat që tregu i punës ka për këta profesionistë. Dhe këtu sigurohet një lloj ardhme, po them për studentët, sepse gjithmonë diskutohet fakti i përfundimit të një universiteti dhe se sa në fakt vazhdohet në të njëjtën linjë, vazhdohet le të themi edhe pas diplomimit ky profesion, shpeshherë ka devianca shumë të forta që ne i kemi parë më së miri vitet e fundit, ndërkohë ju mundoheni që ta ruani këtë lloj linje, pra në një farë mënyrë që ta referoni drejt tregut studentin dhe jo thjesht të kryej le të themi universitetin. Patyshim, ne përpiqemi të bëjmë një lidhje organike midis cilësisë së diplomës le të themi, të asaj që studenti përfundon në përfundim të merr në përfundim të studimeve të tij dhe vlerës përdorimit të kësaj diplome. Duke gjykuar që një student sapo të përfundojë studimet, do duhet të ballafaqohet me tregun e punës. Dhe shumë e rëndësishme që kategoria e dijeve që ne ofrojmë të ketë një përputhje të lartë me kërkesat e tregut punës. Kjo do të çojë në mënyrë të drejtë për drejtë rritjen e shanseve të punësimit të studentëve. Dhe për këtë ne kemi ndërtuar dhe mekanizma apo dhe struktura të cilat i shërbejnë facilitimit të kalimit të diplomuarve në tregun e punës. Një prej tyre është qendra e karrierës dhe alumnit, e cila tashmë bën rreth 4 vite, e krijuar në Universitetin Bujqësor dhe e kapilarizuar dhe në nivel fakultetesh, e cila ka ndihmuar shumë në familiarizimin e studentëve me punëdhënësit potencial, në afrimin e punëdhënësve potencial për ta njohur universitetin, në facilitimin e të gjithë procesit punëdhënës punëmarrës, si edhe në lehtësimin e kryerjes praktikave studentëve, gjë që ka qenë një problem ose një ngersh, jo thjesht për universitetin tonë, por për gjitha universitetet. Ne tashmë kemi një kontingjent të madh biznesesh me të cilat bashkëpunojmë, në marrëveshje natyrisht të nënshkruara dhe formale, përmes të cilave organizojmë jo thjesht praktikat, po identifikojmë edhe kërkesat e mundshme për të punësuar studentët. Dhe pikërisht duhet të ndalim dhe leoncit e bruna, por t'ju pyesja ju paraprakisë se sa të përfshin janë realisht studentët, po themi, në të gjitha këto angazhime gjatë vitit akademik. Referuar kuadrit ligjor dhe formal, natyrisht studentët janë të përfshirë në të gjitha strukturat formale të drejtimit, që nga senati dhe në gjitha strukturat e tjera, por më së shumti referuar në këndvështrimin praktik. Studentët janë pjesë më së pari e aktiviteteve që parashikohen në kurrikulat e studimeve, duke filluar që nga punët e laboratorit, që nga projekt kurset, detyrat e kursit, praktikat, por duke vazhduar më tutje edhe me aktivitetet ekstrakurrikulare, për cilat në fakt Leon si mund t'ju fliste shumë më mirë se sa unë. Natyrisht po, doja ta prekja këtë pikë, duke qenë se tashmë gjithmonë më tepër studentët i shohim jo vetëm të fokusuar për të përmbushur detyrimet e tyre gjatë sistemit dhe viteve akademike, por tashmë ka një angazhim edhe më të madh në përfshirjen e shumë aktiviteteve kurrikulare, por edhe aspekteve sociale, apo jo. Sa i kënaqur je le të them me përfshirjen që ke patur ti të gjithë studentët e tjerë dhe në fakt sa mundësi të jepen duke qenë pjesë e këtij universiteti. Tani në fakt profesori bëri një rezume tepër të qartë për universitetin dhe kurrikulave edhe të aktiviteteve studentore që përfshihen, por përveç atyre aktiviteteve që ofron dhe faciliton universiteti, universiteti ka krijuar mundësinë studentëve që nëpërmjet organizatave studentore ata të organizohen dhe të nxjerrin produkte të cilat në fund të ditës i shërbejnë studentëve. Këtu përmend një sër aktivitetesh të cilat përshkruajnë aktivitetet sociale, kulturore, por edhe akademike për të aftësuar studentët në fushat në cilin ata studiojnë.
Ne kemi njësër kategorisht aktivitetesh, që mund të përmend këtu panelet e diskutimit ku studentët vijen përballë njëri tjetrit, ku diskutojnë ide të ndryshme. Kemi aktivitete sociale ku studentët dalin në teren duke ndërgjegjësuar komunitetet të ndryshme për sa i përket mjedisit dhe fushatave të ndryshme që ata ndërmarin për të dhënë një kulturë tjetër në komunitetin në cilin ata veprojnë ose jetojnë, por edhe brenda universitetit sigurisht. Një aktivitet tjetër i rëndësishëm që ne zhvillojmë brenda universitetit është liderat e rinj të Universitetit Bujqësor të Tiranës. Është një komunitet unik i cili bën ka brenda strukturës së vet të rinj të cilët janë diplomuar në universitet, por që janë sot suksesshëm, por gjithashtu edhe studentë të cilët aderojnë të bëhen lidera të arshëm. Në këtë mënyrë duke shkëmbyer idet me njëri tjetrin, këta liderat e arshëm mund të gjejnë veten edhe tek liderat faktik duke u punësuar te bizneset e tyre apo edhe në institucione të tjera vendimarrëse publike dhe private. Dhe sa predispozit ka Bruna në një farë mënyre që të rinjtë të jenë pjesë e këtyre aktiviteteve, sepse sigurisht mund të jenë një grup i ngushtë që kanë të njëjtin interes, por në fakt me kalimin e kohës sa zgjeruar, sa të lumtur janë për të qenë pjesë e këtyre aktiviteteve që në fakt mund konsiderohen dhe një lloj risie brenda le të themi universitetit ku edhe studiojnë. Po, vetë fillimi është gjithmonë shoqëror, gjithmonë neve informacionin e marrim nga shoqëria që dëgjose bëhet një aktivitet dhe e ja marrim pjesë të gjithë. Por më pas në momentin që neve sa më shumë studentë marrim pjesë, aq më shumë ajo përhapet dhe shtjet në të gjithë universitetin. Të rreqin njëri tjetrin, po, pra, në mënyrë graduale. Në mënyrë zinxhir. Vetë aktivitetet që ne organizojmë bën që studentit të jetë më i tërhequr. Përveç aktiviteteve që Leon si përmend, janë edhe konferenca studentore që ne organizojmë, ku vetë studentët bën kërkime studimore dhe më pas ato i prezantojnë përballë instancave publike që ne kemi ftuar apo bizneseve të ndryshme. Pra vetë kjo është një tërheqje për studentët në mënyrë që të marrin pjesë të gjitha aktivitetet që neve, që Forumi Ekonomik ose edhe Forumi Liderëve të Rinj Shqiptar organizon. Dhe këto bëhen besoj si pjesë plotësuese apo jo Leon, le të themi për te orëve të mësimit, natyrisht duke mos ndërhyrë le të themi në funksionimin normal apo jo të këndve. Patjetër, pa diskutim, kjo është si një pjesë ekstra. Një pjesë ekstra që studentët të socializohen me njëri tjetrin përveç mësimit normal që bëjnë brenda ditës në universitet, në momentet të pushimit apo orëve të pushimit apo dhe ekstra mbas mësimit. Zhvillohen takime të ndryshme ku studentët trajnë idetë me njëri tjetrin apo dhe projekte të ndryshme, të cilat më pas konsultohen me pedagogët dhe këshilltarët e këtyre forumeve apo klubeve që ne kemi ngritur brenda universitetit, për t'i dhënë një frymë tjetër dhe më pas t'i propozojmë në institucionet të cilat kanë lidhje me këto projekte. Pra nuk jeni të pavarur, detyrimisht jeni të përfshirë edhe ju apo jo pedagogët edhe le të themi nuk qëndroni në krye vetëm përballë auditorëve, por edhe përballë këtyre nismave dhe aktiviteteve. Në fakt, Universiteti Bujqësor i Tiranës edhe në referencë të atyre çka thonë të tjerët, ka një klim jashtëzakonisht pozitive të bashkëpunimit të bashkëpunimit të pedagogëve dhe studentëve, jo thjesht në aktivitetet formale, pra jo thjesht aktivitetet e pjesës ngarkesa akademike të mësimit etj., pa dyshim janë detyrim dhe zhvillohen në mënyrë të tillë gjatë gjithë vitit. Por dhe aktivitetet e tjera koordinohen, për shembull, Bruna përmendi konferencën studentore. Ne kemi tashmë një traditë prej vitesh të zhvillimit të konferencave të studentëve dhe të botimit të përmbledhjeve të kërkimeve të studentëve, çka përbën njerësi në fakt në të gjitha universitetet shqiptare, por jo vetëm kaq, edhe këta aktiviteteve të tjera të panajirit të karrierës, është i 4 vitë që ne zhvillojmë panajirin e karrierës në Universitetin Bujqësor të Tiranës, me pjesëmarrje masive të gjithë studentëve nga të gjitha programet e studimit. Është një lloj orientimi që bëhet. Është një lloj platforme ku ne vendosim përballë studentët dhe bizneset. Kemi bizneset të ftuara aty, të cilët bashkëbisedojnë me studentët, intervistojnë studentët. Të gjithë studentët e Universitetit Bujqësor të Tiranës, edhe këtë në kuadër të një bashkëpunimi që kemi pasur me një projekt ndërkombëtar, zhvillojnë planifikim dhe menaxhim të karrierës si një modul me zgjedhje në semestrin e 6, në fund të ciklit të parë të studimeve, i cili u mundëson atyre që të krijojnë një vizion më të qartë në lidhje me si do të duhet ta planifikojnë karrierën e tyre, si do të duhet të menaxhojnë aftësitë, cilësitë dhe potencialin që ata posedojnë në raport me bizneset. Ju ndihmoni dhe bizneset kanë përshtypje ndoshta për të siguruar burime njerëzore në një të ardhmë të caktuar apo jo? Identifikohen le të themi disa individ që mund të jenë një burim shumë i mirë. Kemi pas së fundi në fakt intereset e bizneseve dhe punësime konkrete të disa bizneseve
studentët cilët ne i kemi rekomanduar, natyrisht si pas programeve studimit ku ata kanë studiuar. Në fakt, momentalisht ne jemi duke punuar për të përsosur aktivitetin e qendrës karierës me një grup të rinj pedagog në departamentin e informatikës për të ndërtuar një platformë, e cila do të jetë një platformë interaktive, ku mendojmë që e kemi strukturuar në formën, natyrisht projekti është gati dhe është në fazën e implementimit të tij, dhe besojmë që shumë shpejt do ta kemi aktive, e cila do të ketë platformë, e cila do të ketë tre kolona. Një kolon që do të jenë studentët, të cilët do të ndërtojnë aty profilin e tyre, ku do të kemi të ndara, kemi ndërtuar një sked punësimi, ku do të jenë të ndara dijet që ata zotërojnë, aftësitë e tjera që ata kanë, gjuhët e huaja, lejat e drejtimit, kreditet e marra nëpër praktika e tjera e tjera. Apo jo, është referate plot. Absolutisht, një profil ku të dhënat e studentëve do të tërhiqen nga sistemi digital i të dhënave që ne kemi, sa i përket rezultateve tyre në grup lëndësh. Kolona tjetër do të jenë bizneset, të cilat do të kenë aty gjithashtu profilin e tyre, gjithçka çfarë ata ofrojnë dhe gjithçka çfarë ata kërkojnë, dhe një kolon tjetër që do të jetë qendra e karrierës. Qendra e karrierës, e cila do të jetë në fakt thjesht facilitues i marrëdhënieve midis studentëve dhe biznesit, një urlise, por kjo ne na shërben jo thjesht si urlise, na shërben sepse ne në kuadrin e procesit të përmirësimit të kurrikulave mund të shohim aty, duam që të ndjekim studentët deri në 3 vite mbas diplomimit, në mënyrë që ne të mund të studiojmë cili ka qenë potenciali real i punësimit studentëve tan. Ku janë punësuar ata, si shpërblehen ata, në çfarë pozicione pune, çfarë nevojash kanë, çfarë vështirësi kanë arsur. Ne ndihmojmë dhe juve mes, më pas për po, ne po mbajmë një database të dhënave të studentëve ku çdo 6 muaj do të çojmë atyre pyetësor të strukturuar përmes cilëve do të marrim një feedback real për tregun e punës dhe gjithë problemet me cilat ata janë arsur. Kjo na shërben ne, jo thjesht për të parë sa profesionistët tan avantazhohen apo çfarë vendi kanë gjetur në tregun e punës, po për të përmirësuar kurrikulat. Pra, si një mundësi për të parë në kohë reale nevojat e tregut punës, gjithet besojmë që do të na bëjë shumë të avantazhuar. Të mos mbeteni pas. Unë dua të prek pak edhe një tjetër proces i rëndësishëm, sikurse është ai akreditimit me institucionet, përsa i përket arsimit të lartë, nuk e di se sa është përfshirë në këtë proces Universiteti Bujqësor i Tiranës. Universiteti Bujqësor i Tiranës apo ka mbyllur procesin e akreditimit universitetit, unë kam qenë pjesë e komisionit të vetëvlerësimit, ku përfaqësoja studentët si antar senati, ku normalisht kemi dhënë kritikat edhe mendimet tona për sa i përket këtij programi. Sigurisht e kemi ndihmuar edhe me raportet dhjetore që ne kemi pasur të forumeve që kemi drejtuar brenda universitetit, për t'i ardhur në ndihmë dhe për t'i treguar të huajve apo institucionit akredituës që në universitet është një jetë reale studentore dhe jo thjesht marketuese apo promovuese që ndjekin shpeshherë universitetet private. Ne kemi zhvilluar një takim me agjencinë e cila është ndërmjetësuar nga qeveria shqiptare për të akredituar universitetin, ku kemi marrë një feedback tepër pozitiv, qoftë komisioni vetëvlerësimit të universitetit, qoftë edhe grupet e studentëve të masterit shkencor dhe të bachelorit, ku kanë zhvilluar takim personal personat përgjegjës të akreditimit me studentët, ku kanë marrë feedbackun e studentëve për universitetin, duke pyetur në specifika të veçanta përsa i përket programeve të studimit, kushteve të universitetit, jetës studentore, provimeve apo shqetësimeve që ata kanë patur. Pra, jeni impenjuar në një farë mënyrë për të treguar dhe demonstruar më të mirën asaj çka bëhet në këtë universitet. Patjetër, për të treguar më të mirën, por edhe për të treguar të vërtetën, sepse shpeshherë shohim që ka shumë opinione, por në fakt duhet të mbështetemi te faktet. Dhe ka disa fakte të vërteta që ne nuk mund t'i bëjmë dot bisht për Universitetin Bujqësor të Tiranës. E para është që Universiteti Bujqësor i Tiranës është universiteti më i vjetër në Shqipëri dhe ky është fakt, nuk është opinion. Është një ndër universitetet që ka pasur eksperiencë dhe është unik në llojin e vet. Dhe ky është një tjetër fakt i rëndësishëm. Është fakt që kemi pedagogët ndër më të mirët në Shqipëri, që nuk e mohojmë dot as ne as brezat që kanë kaluar. Është fakt, jo opinion, prapë. Jo opinion, patjetër. Padyshim që është fakt që studentët më të mirë që kemi pasur kemi dërguar në universitetet më të mira europiane. Dhe ky është fakt, nuk është opinion. Dhe përveç se është fakt, është dhe një fat tepër i madh që ne në kryet universitetit kemi profesor doktor Bari Musa Belliu, njëri tepër të përkushtuar i cili do ta çoj vizionin e Universitetit Bujqësor të Tiranës në një universitet perëndimor. Pra vizioni i tij është i përngjashëm. Është i ri si rektor dhe ne kemi shumë shpresë si student, qoftë edhe mbështetur tek eksperjenca e tij 8 vjeçare si dekan i Fakultetit të Ekonomisë dhe Agrobiznesit
në ndimën dhe qasjen që kishte ndaj studentëve, qoftë me ish Sajfin, që ka qenë një ndër organizatat lider të periudhës para 2010-s, ku ishte një organizatë ndërkombëtare që ishte shtrirë në gjithë botën, në gjithë universitetet e botës, edhe në universitetin tonë ekzistonte, ku ish studentët tanë, tashmë edhe pedagog të rinj të atij universiteti, kanë fituar çmime kombëtare dhe ndërkombëtare në këtë organizatë. Por mbi kokë dhe mbi krye kanë pasur dekanin e atërshëm, profesor doktor Bari Musa Belliu. Aktualisht edhe Forumi Ekonomik Studentor ka të njëjtin person. Kështu që kjo të dëshmon shumë. Vi i njëjti fat. Me gjitha të mira, ti bërë në fakt një listim të disa avantazheve, të cilat të lidhen ngushtë edhe me historinë e realizimit, le të themi, të këtij universiteti. Mund të themi, Bruna, mund t'i vim në ndim studentëve të ri, ndoshta për t'i orientuar, pse duhet ndoshta në raundin e dytë të zgjedhin Universitetin Bujqësor të Tiranës, lejon se bëri një lloj radhitje të disa avantazheve të cilat japin një lloj sigurie. Po, atëre një tjetër avantazh që neve si universitet kemi është fakti se dy prioritetet kryesore të zhvillimit ekonomik në Shqipëri është bujqësia dhe turizmi rural. Por bujqësia është ajo më primaria, kështu që duke studiuar në Universitetin Bujqësor të Tiranës, studenti merr edhe atë studimet e tij përfshihen edhe nga ana fusha bujqësore. Nuk përqendrohen vetëm thjesht tek ekonomia apo tek degët që Universiteti Bujqësor ofron, por gjithmonë marrim edhe bagazhin bujqësor nga në plotësim të diplomave tona. Një tjetër aspekt është fakti që unë personalisht studioj në Fakultetin e Ekonomisë dhe Agrobiznesit në degën Financë Kontabilitet. Pra diploma që unë marr në fund të bacalorit mua më jep një përshtatje në vendin e punës edhe në fushën e ekonomisë edhe në fushën e kontabilitetit. Pra kam një diplomë që ofrohen nga po, një diplomë. Plus pastaj plus kësaj masi nuk kam mundësi që ta bëj në një fushë tjetër, duke më mundësuar mua me një studim 5 vjeçar në Universitetin Bujqësor të Tiranës, një mundësi punësimi në tre drejtime të ndryshme në tregun e punës. Kështu që ky është rasti i Brunës, natyrisht i Leonsit, por besoj vetë historia Universitetit Bujqësor të Tiranës, zotë Remzi, tregon më së miri avantazhet që një student ka. Ndoshta thjesht i duhet të ndalet, t'i shoh ato dhe t'i kuptoj realisht, apo jo? Po, pa diskutim. Në fakt, ne i ftojmë, përfitojmë nga rasti, nga prezenca në studion tuaj, që të ftojmë të gjithë maturantët, aplikantët për në universitet, të aplikojnë për programet e studimit në Universitetin Bujqësor të Tiranës. Argumentet janë shumë të thjeshtë. Potenciali punësimit shumë i lartë, prioritetet e ekonomisë shqiptare, sikundër se Bruna i përmendi, bujqësia, sektori agrobiznesit, sektori i inputeve, teknologjitë agroushqimore, turizmi, dhe ku turizmi rural pa dyshim është një pjesë shumë e rëndësishme. Duke gjykuar që kemi këto prioritete që do të shërbejnë si generator të zhvillimit e ekonomisë, por duke gjykuar që një pjesë e madhe industrive sot, industrit lider janë industrit të fushave, cilat ne imbulojmë me kategorinë e programeve dhe dijeve që ofrojmë, pa diskutim, vlera e përdorimit e diplomave që studentit marrin do të jetë e lartë. Bashkangjitur këtij fakti, do të doja të shprehë në fakt edhe një vlerësim për pjesën tjetër, atë që bën të mundur në fakt krijimin e kësaj diplome dhe pajisjen e profesionistëve të rinj me këto dije. Universiteti Bujqësor e përmendëm pak më lart që është vepron në kuadrin e një kampusi universitar. Gjë që do të thotë një mundësi shumë e lartë dhe facilitetet të këmbimit të gjitha shërbimeve që ne ofrojmë brenda universitetit. Së dyti, stafi akademik, të gjithë pedagogët, pjesa më e madhe prej tyre janë personalitetet të fushave të caktuara në nivel kombëtar. Dhe mbi 60% e stafit akademik të sotëm janë të kategorisë profesor, pra profesori asociuar dhe titulli full pro. Dhe kjo të regon modelin që ofrohet pra edhe në përveç këtij fakti, facilitetet që ne ofrojmë, niveli i laboratorëve, disa prej laboratorëve që ne kemi janë laboratorë të certifikuar në nivel kombëtar, që kryejnë të gjitha llojet e analizave dhe përdoren nga të gjithë aktorët në nivel kombëtar, publik dhe privat, sikundërse facilitetet e tjera në shërbim të mësimit, në shërbim të aktiviteteve kërkimore dhe të tjera. Ne kemi zhvillimin praktik që është shumë e nevojshme. Ne themi çdo herë që ndoshta nuk është mjaftueshëm të përfundosh një universitet në aspektin teorik, është shumë e thjeshtë, por kur përballesh me praktikën është një lloj sfide më vete. Ndërkohë ju një hapi i ofroni të dyja. Kemi kushtuar një vëmendje të posaçme zhvillimit të praktikës, duke e transformuar zhvillimin e praktikës në një dritare reale nga të cilat përmes së cilës studentët mund të shikojnë pozicionet e tyre të punës nesër.
Kështu që duhet kuptuar edhe kjo pjesë. Megjithatë, mua m'pëlqen të vë në dukje edhe një tjetër fakt, ndoshta ne themi për burimet njerëzore, të cilat do të jenë nevojshme për zhvillimin e ekonomisë shqiptare dhe një sër aspekteve të tjera, por vetë Universiteti Bujqësor i Tiranës duhet të ndoshë nga të vetmet universitete, për ata që zgjidhin në një moment caktuar profesionin e tyre, ta zbatojnë diku në botë, universitet që një jetë deri në Shtetet Bashkuara të Amerikës. Dhe ky është një avantazh shumë i madh në raport me universitetet e tjera. Po, në fakt, struktura e kurrikulave tona e reflekton këtë gjë. Pra, që të mund të unifikosh diplomën tonë në një vend perëndimor, është mbase shumë më lehtë sesa në universitetet e tjera, për vetë faktin sepse bashkëpunimet tona ndërkombëtare në kuadër të shumë projekteve, po dhe bashkëpunimeve që kemi me universitete perëndimore, do të përmendja këtu ne sapo kemi përfunduar një projekt 5 vjeçar me Universitetin e Hawaii në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, sikundërse kemi një bashkëpunim me Universitetin e Hohenheimit në Gjermani prej vitesh, sikundërse kemi bashkëpunim me universitete italiane dhe më gjerë, dhe një numër shumë i madh projektesh në këtë kuadër që asistojnë jo thjesht kërkimin shkencor, zhvillimin e faciliteteve, por në një mas referuar natyrë spektit të projekteve të caktuara edhe kurrikulat, dhe nga kjo pikpamje kurrikulat tona janë shumë afër me ato perëndimore. Dhe është një, le të themi, një mundësi shumë e mirë për ata që ndoshta kanë këto qëllime, dhe është një lloj, le të themi, mundësie që jepet nga universiteti. Avantazh të cilin duhet ta konsiderojnë të gjithë ata studentët e ri. Për të ndalur pak edhe për ta kthyer vëmendjen tek aktivitetet, duke qenë se ne prekëm faktin që ka aktivitete përgjatë gjithë vitit akademik apo jo Leons, do doja të di cilat janë aktivitetet e realizuara pranë forumit ekonomik studentor. Janë njësër aktivitetesh, si që thash pak më lartë përshin qështet të ndryshme. I duan kongretisht në që ata që në ndjekin, da beson realisht. Ma di mund të afrëm edhe me foto nëse i dëshironi. Në të gjitha aspekte për të kuptuar që janë fakte konkrete. Qështet të ndryshme si thash aktivitete sociale, ku ne i kemi ardhur në ndim festat e fundvitit, apo për festat të ndryshme fëmijëve në nevoj, ku universiteti, pedagogët dhe studentët bashkë kanë kontribuar materialisht dhe ne më pas kemi blerë dhurata dhe veshje ku i kemi quar fëmijëve të Bregu i Lumit, pa kjo ka që një aktivitet social, zhvillojmë aktivitete sportive, ku kemi zhvilluar kampionatin e sportit, i bëhemi apo marim pjesë edhe në eventet kombëtare që zhvillojnë federatët ndryshme sportive, përmënd këtu federatën e mini futbolit shqiptar, ku morën vëndin e dytë si universitet, kampionatin e volejbolit dhe kampionatin e basketbolit që zhvillojmë brënda universitetit, por që kanë gjelur deri në këtë fazë, vitin tjetër do fillojmë të bëjmë i pjesë edhe e aktiviteteve që zhvillohen në rang kombëtar. Përveç këtyre aktiviteteve, ne jemi të përqëndruar edhe tek aftësimi në fushën e leadershipit, si që thash pak më lartë. Është tepër e rëndësishme që pavarësisht profesionit që ne studiojmë, qoftë agrobiznes, qoftë ekonomi dhe politika zhvillimit rural, qoftë financë kontabilitet, veterinari, agronomi, apo fushat të tjera studimi që ofron universiteti, të formojmë specialist apo liderat të cilët mund të shërbejnë shumë mirë institucioneve publike, që sot drejtohen nga liderat ndryshme, apo liderat që kanë qënë, kanë dalë nga universiteti jonë, në një farë mënyrë ata do dalin një ditë në pension, pse të mos jenë studentët tanë ata të cilët i drejtojnë këta institucione. Kështu që ju i bëni gati, në një farë mënyrë, duke i sjellë eksperiencën e të parëve, edhe pse jo për të ndjekur si një lloj, le të themi, shëmbulli shumë i mirë për ata që do të vinë në të ardhmen. Megjithatë, viti i ri akademik tashmë është në startin e tij, besoj ka edhe një lloj itinerari brenda, një lloj programimi, le të themi, të aktiviteteve të cilat do të ofrohen përgjatë këtij viti. Sigurisht shumë të tjera mund të dalin rrugës, kauza që do t'ju përfshinë me patjetër, por ka një lloj plani se ku do të jetë fokusi në këtë vit të ri akademik. Qëllimi jon kryesor është që të gjitha aktivitetet që neve zhvilluam përgjatë vitit akademik që përfunduam, t'i bëjmë tona dhe t'i marrim duke bërë vit pas viti akoma më të zhvilluara. Aktiviteti më kryesor që neve do organizojmë është trajnimi në fushën e leadershipit. Gjithmonë neve aktivitetet i nisim me këtë fakt, sepse në momentin që neve trajnojmë sa më shumë student, atëherë edhe aktivitetet më pas do vinë duke u përmirësuar me ide që këto studentë të ri, pjesëmarrës në trajnimin e leadershipit, do të sjellin.
Më pas kemi panelet e diskutimi që neve do ta bëjmë një risi në një tradit në universitetin tonë. Po, sepse paneli diskutimit është ajo që e vendos studentin në plan të parë, edhe është studenti ai që jep mendimet kritike dhe sugjerimet lidhe me problematika të ndryshme që neve hasim gjatë mësimdhënies që ne marrim në universitet. Gjithashtu do ketë aktivitetet e tjera sportive, ku unë personalisht jam një kampion e shahu dhe gjatë vitit akademik organizova një simultan e shahu dhe pjesëmarja ishte shumë e madhe nga ana e studentëve, por edhe nga ana e pedagogëve. Është interesante, nuk është se ka të paktën për futbollin apo për aktivitetet e tjera, në një farë mënyrë mund të themi se ka patur, le të themi, risi dhe ka patur nisma, por në rastin e shahut, për shembull, nëse kamera mund të fokusohet? Po, patjetër, një nga kamerat u mund na ndihmoi që të fokusohemi. Ky është aktiviteti i zhvilluar në simultanë. Simultanë shahut ku morën pjesë jo vetëm student, por ishin edhe pedagogë të universitetit. Erdhi thjesht si një ide ime për ta organizuar, por pra mjafton ideja e një studenti, po themi, apo jo, për të konkretizuar sigurisht duke parë nëse është e vlefshme apo jo. Dhe si rezultoi? Rezultoi shumë i suksesshëm. Edhe për vetë pedagogët janë kurioze. Për faktin sepse edhe pasi mbaresë simultane të gjithë ishin kur do organizohet një tjetër ose do organizoni një kampionat shahu, sepse shahu nuk është se është një ato sportet shumë të ndjekura, siç është futbolli apo basketbolli. Prandaj pra. Edhe të gjithë studentët ishin, o aty e kampione kur do bëjmë simultanen e radhës, kështu që unë kam dhënë fjalën dhe premtimin që këtë vit neve do organizojmë një simultane tjetër, kështu që me mbështetjen nga ana e stafit akademik të universitet, besoj se do ta... Përdesa, ka qenë mbështetja herën e parë, nuk diskutohet më një gjë që rezulton sukses, shumë besoj dhe ju vetë, keni dëshirë që ta përkrani dhe të vazhdoj të jetë pjesë e universitetit. Sfide madhe për ne pedagogët për të përballur me studentët talentuar, si puna e Brunës. Interesant, ta që lloj sfide interesant. Ishit në sfidë pedagog-student? Absolutisht, po. Një eksperiencë shumë e bukur në fakt. Ka qenë shumë interesante si eksperiencë, sikundërse edhe shumë eksperienca të tjera, dhe eksperienca e panajrit karrierës, eksperienca e ditës e Europës, eksperienca të tjera me ftesat që kanë organizuar vetë studentët për personalitete të jetës ekonomike dhe politike në vend. Në fakt, sa të rëndësishme janë këto, profesor, në zhvillim, le të themi, të personalitetit të një studenti dhe në aftësimin e tij. Të gjitha këto aktivitete që ne po i përmendim, sigurisht nuk janë thjesht kënaqësi e momentit dhe rastësore, por besoj ju kuptoni që ka një vlerë të veçantë në pritshmëri që një student ka për veten e tij dhe realizimin e tij më tej. Po, ne besojmë që të gjitha këto aktivitete në tërsi i kontribuojnë krijimit të një profili të plot, të një profesionisti të ri, i cili nuk e njeh botën e biznesit ose botën e nesërme, ku ai do të jetë i punësuar thjesht nga auditoret e universitetit apo thjesht nga librat, po e njeh përmes një komunikimi në kohë reale, përmes cilës ai krijon natyrisht një feedback real, duke u përpjekur që së bashku me stafin akademik, së bashku me stafin ndihmës, së bashku me diskutimet që bëjnë me studentët dhe me gjithë këto personalitete që ne folim, të krijojë një profil sa më të plot të një njeriu, të një profesionisti të denjë për veten dhe natyrisht dhe për shoqërinë. Jam kurioz të di çfarë ndodh dhe me organizatat studentore. Kemi parë që gjatë viteve të fundit gjithmonë më tepër ka patur prirje, iniciativë nga vetë studentët për të krijuar organizata me një kaos aktuar në rastin e universitetit tuaj sa funksionojnë dhe sa ka patur angazhime dhe organizime të kësaj natyre, Lans? Në fakt, ne jemi krenar për organizatën që kemi në universitet, Student Economic Forum, është një ndër modelet më të sukseshme në Shqipëri dhe në Ballkan, është e vetë mja duat të them, model i marë nga risia e sjell nga forumi ekonomik botëror, por i kuadruar në kuadrin e studentve. Nëse shojmë në universitetet tjera publike, zorë se gjejmë organizata studentore, këto janë të njërëndësie të tepër të madhe, sepse i japin liri studentëve të shprehin kreativitetin dhe idetë të tyre, dhe normalisht mbështetur nga pedagogët, nëse do ishte një strukturë universitare normalisht do funksiononte, por her pas here base edhe mund të ngecej, por duke u lënë liri në dorë studentëve të bëjnë zgjedhjen e tyre dhe të sugjerojnë tek pedagogët dhe te universiteti, kjo gjë funksionon më së miri në bazë të lirisë. Pra keni liri veprimi. Patjetër që kemi një liri veprimi. Përveç aktiviteteve që ne organizojmë universitet, organizojmë edhe jashtë universitetit me mbështetjen e universitetit. Kjo tregon për një liri dhe pavarësi, normalisht konsultuar me profesionalizmin e pedagogëve, sepse edhe eksperjenca jon si student ka nevojë që të mbështetet në këshilla të mira dhe të qëndrueshme. Kështu që jeta studentore në universitet bëhet më aktive nëpërmjet këtyre organizatave. Më pëlqen edhe mundësia që ka ndryshuar profesor, marrëdhënia
midis pedagogut dhe studentit. Nëse kujtojmë vite më parë, në kohën kër ju keni qenë student, figura e pedagogut sigurisht nuk i ka humbur vlera në aspektin profesional, por ishte pak si e paprekshme, si tabu, pra vetëm ajo marrëdhënia brenda auditorit dhe kaq. Ndërkohë sot shohim me anë të rrjeteve sociale, emailëve, takimeve, duke se është një marrëdhënie sociale shumë e rëndësishme ndërtuar dhe që ndihmon në shenjën e një lloji favorizimi le të themi të funksionimit. Padyshim, natyrisht marrëdhënia pedagog-student përpara dhe tani i përkasin në fakt dy epokave të ndryshme, dy sistemeve të ndryshme. Ne përpiqemi në vazhdimësi për të krijuar një klim shumë pozitive bashkëpunimi me studentët. Në fakt, në kuadër të komunikimit me studentët, sa po kemi filluar, pse jo është rasti që unë ta lançoj këtu, jemi duke punuar me sektorin e IT-s për të instaluar një tjetër platformë digitale, Moodle, për komunikimin e brendshëm në universitet të pedagogëve dhe studentëve, në mënyrë që ne të mundësojmë që pedagogu në kohë reale të mundet që për rubrikat caktuara, siç mund të jenë detyrat e kursit, siç mund të jenë case study, siç mund të jenë projekte kursi, të mund të komunikojë dhe të jap detyra me student të veçantë, të ndajë në grupe, të marr feedback-un e tyre, të mund të komunikojë me ta dhe të mund të komunikojë me të gjitha grupet. Gjë që jep mundësi shumë të lartë dhe studentëve të këmbejnë informacion me pedagogun dhe anasjelltas, natyrisht në kontribut të formimit të figurës profesionale të studentëve të rinj. Jemi thjesht në fazat fillestare të implementimit të strukturës të platformës, po besojmë jemi shumë të fokusuar dhe shumë ambicios në arritjen e këtij qëllimi. Megjithatë është shumë impenjative për ju në vetvete, le të themi për te përgjegjësisë përballë auditorit, sezonit provimeve, le të themi që është kjo baza kryesore. Goxha impenjative në tërsi e gjithë dita juaj, duke patur parasysh të gjithë këtë lloj ecurie dhe zhvillimi, apo jo? Pa diskutim, kjo përbën, është jo vetëm thjesht pjesë e punës tonë, por është edhe pjesë e përkushtimit të pjesë më të madhe të stafit akademik, të stafit ndihmës, por dhe gjitha strukturave tjera të universitetit, për të mundësuar arritjen e një synimi ose arritjen e dobisë, sikundër se ne ekonomistët e quajmë të mirës publike që ne ofrojmë. Duke besuar fort se kjo përbën një kontribut për gjithë shoqërinë në fund fundit. Dhe unë atë që duhet të theksoja në këtë fund bisede është fakti që duhet kuptuar nga të rinjt, por dhe nga prindrit, se ne dim që janë ata sugjeruar her pas here të fëmijëve të tyre për shkollën që duhet të ndjekin, se Universiteti Bujqësor i Tiranës duhet të jetë zgjedhje e parë. Le të mos jetë një alternativë e dytë, kur ndoshta nuk arrin qëllimin për të siguruar një tjetër lëndë dhe të shkosh, sepse duke parë të gjitha këto avantazhe që ofrohen, një mënyrë është mirë që t'uleni dhe të reflektoni bruna, për shembull, nga bërë zgjedhjen për të qenë pjesë në Universitetin Bujqësor të Tiranës. Si ka ardhur kjo zgjedhje? Ndoshta ndihmojmë edhe të rinjt për të kuptuar se sa i rëndësishëm është ky moment, ky proces kur ti vendos të ardhmen tënde dhe universitetin që të ndjekësh. Unë gjimnazin e kam mbaruar te Sami Frashi tek projekti gjerman, pra vija nga një selektim i studentëve në momentin që kam mbaruar gjimnazin. Dhe u përballa me këtë faktin se ku dua studioj. Shumë më thonin që studion tek ekonomiku në Tiranë sepse ke shumë afër shtëpisë, është afër qendrës, ke dhe mundësi dalje pasi të marrësh universitetin. Po ajo çfarë unë bëra është pash në periudhën afatgjat, cila nga këto dy fakultete sonda unë doja të studioja në ekonomik, cila nga këto dy fakultete do të më ofronte mua mundësi punësimi pasi të mbaroja shkollën. Duke parë që fakulteti i ekonomisë dhe agrobiznesit tek Universiteti Bujqësor më ofronte mua një specializim në fushën e financës, në fushën e kontabilitetit dhe më pas masterin në një fushë tjetër, atëherë sigurisht zgjedhja ime e parë shkoi për Universitetin Bujqësor të Tiranës. Fakti tjetër ishte fakti se Universiteti Bujqësor i Tiranës ka një program të saktuar të mësimdhënjes. Orari është fiks, pra fillon nga ora 8 deri në orën 3 është maksimumi i mësimit. Kështu që unë si sportiste doja dhe atë sportin mos të lija. Pra. Po, ishte deri në orën 3 unë kisha mësim, pastaj mbas orës 3 koha ime ishte e lirë, mund ta ndaja unë të bëja programin tim siç duaj. Në kohë tek fakultetet e tjera kjo gjë nuk ndodh sepse një vit je paradite, një vit pastaj je mbasdite, pra nuk e ke këtë lirinë e planifikimit të gjithë programeve ose të gjithë aktiviteteve që ti do të ndjekësh pasi të mbarosh shkollën. Pedhe një tjetër pikë pra të rëndësishme që ndoshta nuk të shkon mendja kur nis, le të themi vitin e ri akademik, por rrugës, duke urritur dhe duke urritur kërkesat tek vetja në lidhje me aktivitetet apo dhe me punësimin, se ne e dim një pjesë studentëve zgjellin edhe të punojnë në të njëjtën kohë, është mirë të shihet dhe ky avantazh për ty Leo, si ishte? Si ju diem t'jeni edhe pak më skeptik, edhe më tepër se vajzat. Në fakt
kur debatonim atëherë kur ishim mbajmën që ishim maturant, të gjithë më thoshin do shkosh në Kamës, do shkosh në Kamës dhe më dukej pak vetja kështu si keq. Por që unë isha i vendosur me idenë që po zgjedh diçka ndryshe nga të tjerët dhe diçka që ka sens në Shqipëri, por edhe në botë. Nëse shohim nga jote cila është? Ekonomi dhe politika të zhvillimit rural, pra politikë bërës të zonave rurale. E qartë. Nëse referohemi edhe disa studimeve që ka bërë Forumi Ekonomik Botëror për sa i përket fushave që do jenë të renditura apo primare në 10 vjeçarin, në dekadën e ardhshme, është bujqësia, agrobiznesi, pastaj fillon IT-ja, po IT-ja e ndërthurur me bujqësinë. Së gjithmonë kërkesat e popullsisë janë në rritje për sa i përket ushqimit edhe produkteve të cilat sigurohen nga bujqësia. Kështu që e nisim ditën me bujqësi dhe e mbyllim me bujqësi. Kështu që studentët e mirë duhet të kontribuojnë në këtë fushë për të rritur. Është një fushë që ka nevojë apo jo? Besoj ti e ke kuptuar këtë pjesë. Padyshim, sidomos në Shqipëri. Padyshim, sidomos në Shqipëri kemi nevojë për të patur specialistë të mirë për sa i përket ushqimit, për sigurinë ushqimore, specialistë të mirë që të hartojnë politika kombëtare për sa i përket zhvillimit të bujqësisë, specialistë për sa i përket veterinarisë, agronomisë, bioteknologjisë dhe ushqimit. Kështu që universiteti ofron një gamë të gjerë studimesh, siç e tha edhe profesori, kështu që çdo student mund ta gjejë veten në universitet, po më pas edhe në tregun e punës. Sepse ka dhe mundësi zgjedhje, duke qenë fakti se jemi në një kampus, ka kaq shumë zgjedhje dhe mund të referohesh asaj që ty të përshtatet më së miri apo jo. Po, pesta fakultetet tona ofrojnë në total ose Universiteti Bujqësor i Tiranës ofron në total rreth 50 programe studimi, të kompletuar të gjitha ciklet e studimit, ciklin e parë të studimeve, bachelor me rreth 20 degë, 20 programe studimi, ciklin e dy studimeve, master profesional dhe master i shkencave dhe ciklin e tretë studimeve doktoratur për të gjitha fakultetet. Ne jemi duke punuar në fakt në përkrijimin e një programi tjetër, për çelje një programi tjetër studimi që do jetë ndër fakultetor, të një programi master i ekzekutiv, gjithashtu të studimeve të ciklit të tretë, e cila do t'i krijojë mundësi konsolidimit të leadershipit për të cilën folën edhe studentët dhe natyrisht për të kompletuar gamën e programeve të studimit që Universiteti Bujqësor i Tiranës ofron sot. Pra, të ofroni paketa të kompletuara. Mjafton të vinë aty studentët se do t'i kenë të zgjidhura, le themi, të gjitha platformat e nevojshme për këtë. Padyshim, programet tona të studimit sot janë tërsisht të përshtatura me kërkesat e tregut punës dhe të përshtatura po ashtu me trendin e zhvillimeve sektoriale të ekonomisë shqiptare sot. Përmendëm fushën e bujqësisë, ushqimit, sektorin e agrobiznesit, turizmin rural, IT-n gjithashtu, mjekësinë veterinare, kështu që të gjitha këto mbulohen nga programet e studimit që gjitha këto fusha nga programet e studimit që ne ofrojmë sot në universitet. Dhe kjo universitet ka dhe student excellent profesor, të cilët në fund ju japin satisfaksion për të gjithë menjimin dhe punën tuaj. Po padyshim, studentët excellent, nuk mungojnë, janë pjesë e grupeve të ndryshme dhe fakulteteve të ndryshme. Shpreh kënaqësinë këtu në fakt për të sjellë në evidencë raundin e parë, ku ne identifikojmë që mesatarja e studentëve të pranuar në raundin e parë, që kanë fituar në raundin e parë, është shumë e lartë. Në disa programe e studimi në financë kontabilitet, ku studion Bruna është mbi 9.3, studenti fundit, i renditur në listë, po kështu dhe programet e tjera të studimi në universitet kanë mesatare goxha më të larta, krahasuar me vitet e kaluara. Kjo reflekton drejt përse drejti për pjekjen e universitetit për të krijuar një raport të drejt me cilësinë, programet e studimit që ai ofron, dhe pse jo, edhe për të rritur edhe më tutje, në fakt për të arritur ambicjet që ne kemi për përsosje të cilësisë kryesisht. Kemi ndjekur një politikë edhe të kufizimit të kuotave relativisht në një mas shumë të moderuar në vitet e fundit, për të ruajtur një balancë shumë të kujdeshme midis asaj që ne ofrojmë dhe cilësisë diplomantëve në auditorët e universitetit. Dhe ka funksionuar, pra duke treguar këtë lloj standardi dhe le të themi standardi që në raundin e parë tregon në një farë mënyrë se ishte koha dhe nevoja që qëllimi juaj të arrihej dhe gjithë impenjimit për kthej. Urojmë që edhe në këtë raund të dytë të ofrohet dhe të jetë e njëjta cilësi, le të themi, e përzjes së studentëve dhe ndoshta sot realisht me këtë bisedë kemi ndihmuar për ata skeptikët dhe që janë në dilema të forta se cila duhet jetë zgjedhja e universitetit për të ardhmen e tyre.
Unë ju falenderoj shumë që ju kisha sot në studio. Faleminderit Zotë Remzi, kënaqësi që ishit për të parashitur të gjithë angazhimin dhe platformën tuaj, e cila do të vihet në praktik tashmë. Bruna, sukses. Faleminderit. Faleminderit që ishe këtu për demonstruar, le të themi, nga zgjedhja jote dhe nga gjithë jeta studentore që ke zgjedhur të bësh Leonsi, që vazhdon të japë një potencial shumë të rëndësishëm leadershipit, të rinjve që duan të identifikohen dhe sa mirë që ka shembuj të kësaj natyre. Sukseset më të shumta. Faleminderit. Ishte një bisedë më së vlefshme, më së aktuale dhe e nevojshme besoj për një pjesë të madhe të atyre që na kanë ndjekur. Unë ju përshëndes të gjithëve, miqtë dashur.